Të dashur miq, sot do të vazhdojmë me mesazhet nga profeti I madh I Zotit Ibrahim alayhis salam. Kemi përmendur më herët që në moshë të re ai nisi ftesën për në besim të pastër monoteist me babain e tij. Pasi nuk u pranua nga jati, ai vazhdoi të ftonte njerëzit haptazi, madje me shumë delikatesë dhe racionalitet, saqë edhe vet ata, edhe pse dorëzoheshin përballë fakteve që ai I jepte, nuk e pranonin besimin e tij sepse e shikonin si ofendim të braktisnin atë çka besonin të parët e tyre dhe vet ata. Madje një pjesë e mirë nuk besonin nga frika që kishin ndaj Nemrudit, aso kohë mbret I Babilonisë, I cili pretendonte dhe I detyronte njerëzit të besonin atij si Zot. Por edhe pse mosha e Ibrahimit alayhis salam ishte shumë e re, ai u fliste atyre me bindje të plotë në atë çka I besonte. Madje duke marrë parasysh edhe armisin që mund t'i tregonte vetë mbretin në mërut. Ajo që I jepte ati këtë kurajo dhe guxim, ishte bindja e ti për vërtetësinë e krijuesit suprem, Allahut të madhëruar, dhe dashuria për besimin e pastër që I kishte stërmbushur zemrë. Një dit, Ibrahimi a.s. theu të gjithë idhujt përveç njerit, me qëllim që t'i jepte një mësim se nuk mund të jetë zot ai që nuk mund të mbroj as veten e ti. Dhe më pas I tha, apo adhuroni atë që vet e keni gëdhendur, si nuk arsyetoni. Mlefi I nati dhe urrejtja e tyre bashkë me të mbretit Nemrut, bëri që të vendosin ta digjnin në zjarin më të madh që kishte ndezur ndonjëherë njerëzimi. Zoti e përshkruan me këto fjalë në Kur'an. Ata than, ndërtoni një ndërtesë të madhe dhe hidheni që andej në zjar. Ndërkohë që gjatë kohës së ndërtimit të një vend zjarri, gjë që mori muaj për të përgatitur, Ibrahimi ndodhej në burg I izoluar me qëllim që mos të ndikonte tek njerëzit. Në momentin që do ta hidhnin në zjarr, njerëzit talleshin, duke e qeshur, duke e ofenduar dhe duke I thënë se ti akuzove zotat tanë që nuk kanë asnjë dobi, le të shikojmë zotin tënd, sa dobi do të ketë për ty. Por në një situatë të tillë, ku çdo gjë ishte kundra favorit të tij, ai vetëm se thoshte me zë të lartë hasbi Allah wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu, ai është shoku garantuesi më I mirë. Si përfundim, ata e hodhën në zjarrin e madh I cili zgjati për 3 ditë rresht. Pas 3 ditësh profeti I Zotit del nga mezi I zjarrit I lumtur dhe I buzqeshur. Ai që e mbrojti nga zjarri duke u urdhëruar atë, o zjarr, bëu I ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin, ishte po ai që I tha detit të hapet për Musajin. Ai që I tha balenës gëlltitë Junusin por mos e vrit. Ai që nënshtroi erën, kafshët, shpendët dhe gjindët ndaj Sulejmanit. Ai që I tha thikës mos e prit Ismailin. Ai që nga qielli zbriste sofra ushqimi për Isain. Dhe po ai që nënshtroi kohën, largësitë, lartësinë dhe ligjet e fizikës, duke e ngjitur Muhamedin alayhis salam në qiejt më të larta. Prandaj të nderuar miq, së pari ja dëshiroj vetes time, më pas edhe juve, që të përpiqemi me ngulm për t'ju dorëzuar plotësisht atij, atij I cili është I vetmi që meriton të adhurohet, pra Allahu të madhëruar. Me shpresën që ky dorëzim si Ibrahimit alayhis salam të na surprizojë në momentet të vështira të kësaj bote, por mbi të gjitha të na surprizojë në botën e përtejme.